Një panel ekspertësh nga Organizata e Kombeve të Bashkuara që monitorojnë zbatimin e sanksioneve të vendosura ndaj Koresë së Veriut, ka nisur hetimet në lidhje me raportimet për tregtinë e mundshme të armëve me Sirinë dhe Birmaninë. Në një raport konfidencial të panelit, theksohet se Korea e Veriut vazhdon të shpërfillë sanksionet e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, që përfshin edhe embargon e armëve ndaj Sirisë. Raporti është dorëzuar Komisionit për sanksionet ndaj Sirisë në Këshillin e Sigurimit. Shtetet anëtare nuk kanë raportuar ndonjë shkelje që përfshin transferimin e armëve të shkatrimit në masë apo raketave balistike, por flasin për shkelje që përfshin shitje të palishme të armëve dhe materialeve të tjera si dhe të objekteve të luksit. Kina përmendet në raport si një ny tranzit e kalimit të armëve. Ndonse aktivitetet e ndaluara nuk janë ndalur, ato janë bërë më të vështira dhe të shtrenjta. Franca raportoi në Komitetin e OKB-s vitin e kaluar se nëntorin e 2010-s kishte zbuluar dhe sekuestruar një ngarkesë të palishme armësh në një anije që vinte nga Korea e Veriut dhe kishte destinacion Sirin. Një tjetër rast i përkiste vitit 2007 për një ngarkesë me raketa Skud. Por ndonse këto sekuestrime kanë ndodhur përpara nisjes së kryengritjes popullore në Siri, sipas diplomatëve ato tregojnë se për çfarë lloj armatimesh ishte interesuar Damasku dhe këto armë janë siguruar nga Kina dhe Korea e Veriut. Një ditë më parë, një raport konfidencial i një grupi ekspertësh zbuloi se Teherani gjithashtu ka shkelur embargon për shitjen e armëve dhe ka dërguar armatime për besnikët e presidentit sirian Bashar al-Assad për shtypjen e revoltës popullore në vend.